Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë ndarë mes tyre dhe tortën e pushtetit në nivelet e dyta të qeverisjes. Nga një vështrimi përgjithshëm që i bëhet listës së emrave për ndarjen e posteve të zëvendës ministrave dhe prefekteve, bie në sy qartazi se kanë marrë pjesë ndërmuese të këtyre funksioneve. Përfituese nga kjo ndarje postesh ka dalë edhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Evangjel Dules, që ka marrë dy poste zëvendës ministrash, ndërsa një post zëvendës ministri shkon për përfaqësuesit e ishte përndjekurve politik. Vlen të theksohet se partitë e tjera aleate të koalicionit me Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, pra 34 partitë e tjera, përfshirë këtu PKDSH-n e Mark Throkut që ka një deputet, PSD-n e Skënder Gjinushit dhe PDS-n e Pascal Milos, nuk kanë marrë asnjë post zëvendës ministri apo prefekti. Në total, Partia Socialiste ka marrë 12 poste zëvendës ministri, ndërkohë që Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 8 poste zëvendës ministrash. Sa i përket prefektëve, ata janë ndarë mes Partisë Socialiste dhe Lëvizje Socialiste për Integrim në raportet 6-4. Partia Socialiste ka marrë drejtimin e prefekturës së Tiranës, Durrësit, Elbasanit, Korçës, Fierit dhe Kuksit, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë drejtimin e prefekturës së Shkodrës, Beratit, Gjirokastrës dhe Dibrës, ndërkohë që prefektët e Vlorës dhe të Lezhës ende nuk janë përcaktuar. Ndërkaq, Denar Biba ish në kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që dha dorëheqjen dhe që u lirua nga detyra para 3 ditësh, u emërua në krye të Komisionit të Prokurimit Publik.